mos Tahir Mehmeti e quajnë. Ky burr plisbardh është nga fshati Zhdredh, komuna e Gjakovës. Tër jetën e tij, gati 80 vite, i ka kaluar i rrethuar me dele. Në pamjet të parë e shohim bari delesh, kurse në brendin e shpirtit e ti ka një të veçantë. Ai gjatë tër kohës saruan delet thur vargje, të cilat ditë më parë i ka vu në letër, duke i botuar në librin e ti, të cilin e ka tituluar Bareu Poet. Ende nuk ndahet nga tufa e deleve. I ruan edhe kujdeset për to me mjaft për kushtim. Urrit në një familje të madhe tradicionale, me edukat e virtytet të pasura shqiptarie. Biografia e tij është e dhimbshme, që në femiri, në mosh fare të re, mbeti jetim. Unë jam pe i shpisë Mark Balc, Zhdrelc, i lindën jam me 15 tetit, 36. Për fat të keq, moshën 7 vjet, 8 vjet më ka ndjek nona e baba. Jena mes jetima, tre vllazën. Ishte fëmijë tepër i zgjuar, inteligjent. E donte shumë librin dhe shkollën, por nuk arriti ta kryej kurrë. Nga se fati i jetës deshi që ai tër jetën të mbetej bari delesh, kurse shkolla për të mbeti veç një ëndër që kur nuk u realizua. Ne në shkollë, i me, në ka tonë s'kem pas, kem shku në vec. Shati Zhdrelë akon 7 muaj, men 8 shpi, 10 shpi, se në akon krejt. E shkoj shumë në vec, po kem kalu, qësh kem kalu, desh, dath, me apo nga mesejima, qera plesht, qashtu mo, sukur në netë ku. Mësoj isha, sa mësë më mrej mësusi, se për si më thokë e dikush mësë, kush kur. Hajde, thoshë në të gjonja se kalim e njës në qëtë më hongër. Mu më patë në caktu një drejtim, që batë në dhenmet edhe meta. Prej vëzhdisë që i kreva 4 vjetë shkollën, dhe këtëri në një që u bon 30 vjetë, goti 40 vjetë më dhanë. Titulli i libri tuj, Bareu Poet, për mua shumë i pranushëm, sepse krejtë qka bisedohet me ty, lidhet rreth ruajtjes e deleve dhe krejtë jetës suaj si bari i delesh. Dhe si të lindi dëshira dhe si të lindi ideja që të kryosh vargjet, kryosh poezi dhe titulli i librit quhet Bari Poet. Unë e kom lexu ka pak, po kur s'kom nisë si ka pas libër Bari Poet, as si ka shku një bari, ka shku poezi. Nështë ta ka pas, më unë s'm kara me digju, për ata ja kom gjitë Bari Poet. E bërë në vetën, nështë asion poezi që është mira, po i kom shkru, që më ka thonë zemë në shpirti jam, i kom shkru. Thank you.
Në mrizin e deleve, në nënhijen e lisit të Monalive, në një bregore fshati, qëndrua me këtë burr malësor, dhe për kënaqësinë e shikuesve të televizionit të Kosovës, shkëputëm disa nga poezitë që ky burr me vetëm 4 vite shkollë i ka shkruar. Kur lexesha librat poetëve, më pëlqeshin disa, thosha vetëm veti, me mend, thosha më para kisha dashur me kon poet se me jetu 100 vjet. Edhe shkrush, edhe kom pas dëshirë gjithmonë me shku. Bile në pranverë, ose kur delësha në bjeshka tje, isha në vetëmi, qa marke qashtu në më kajt, në më shku dishka. Që të përsh, ja lezoj që të vjerë se këm shku gote si mas pari. Po shonër u bona poet. Më kishte botu një poezi e mora ndore e lezova vetë. Zemra prej gazit më shkërni. Deshtat gjithë kujtë i tregoj, pro hondra nuk zgjati shumë, që ditë shumë gjumë i kalej, vetëm një minutë bon alumë. Jeta shpesh me soli helmim, që në vëzhlim jeta jetim, zdita të gëzohëm në ditët e mija, e as kushtë të më përkrahi sa vërfnija. Nuk është mirë, të lush vdekje në ditët e rinis, e të vdes po e kënu kongë të dashuris. Dhëmë të mi gjithë ditë kërsasin, për fjallë të mija kërkon nuk e vrasin. Disa njëzë më thonë, ti zdi në zxonë, se je bari halja shkollë me zxonë. Më kanë thonë. Ju thonë, e vërtet jam bari, po mjera shkolla që e pas këkërë. Se kërkon zdojtë me në nëqmu një që shka ka. E ku rri unë e ku shkoj, asë kush se din se shka mandoj. Gjde dit ljodhe me punej, gjde dit kapak fitoj, gjde dit qaj e letoj, pse jetën e shkurtoj. Pak jëmë këno se këzurën këtë jetë. Gjithë morë një më koni përmalumë, i mërzitën, përpendë. Vërën, më ka hekë mërzitë, se gjithë morë një më koni i piklumë. Po keme qenë shpit madha gja musë, qka ke thamë këtë? E këmë shkru krejt që shokon. Iherë, sa jem konë bashkësi, kemë pasë, dhere shqete, razije, gjitha i kemë pasë, po dikur, i ardhë koha dhe, për të tregoj. 70 vjetë në një shpi, kemë pasë bere shqete, harmoni, shumë kush në ka pasë lakmi, dikur nisi me dalë lezeti, disa lisën me këshyrë për veti. U bonë demela bukur shumë, thoshën pëse po majmë bakti shumë. Dele ljopë kalablak, nuk pelon vetën rahat. Gjithë verën domë me kopë, të punu për dhanë e ljopë. Qashtu folëshin. Thoshën tani prej baktive, nuk ka mo fitim, e do me dalë në mërgim, se atje ka pare është lizeti, po me këshyrë dishka dhe për veti. Atër pun pak e fjallë shumë, harmonia mori fund, dhe kështu më vendasë mu da. Ma mirë mu da se mu shafë. Edhe doja mori fund, tash ja ka njësë të gjithë me punurën. Smurin e shëroj për e nia, edhe demelit ju hek demelia. E unë e gjithë morë me një parë men, kur njetë së mund shëmen. Prej markë barë se kënej, kush ka vdekë, kush është gjallë, unë e nërta ma budalë. Gjithë kam thënë aty shkova, djerësën te me kur se gëzova, me djele mbetën, vrinjën, bjeshkë, kur pare s'pata në gjithë. Kur në jetë kom nuk e kom i dhënue, mu pak kushi me ka gëzua. Thank you.
Edhe pse një jetë e vështirë, jeta me dele në përbjeshkët e begata të Kosovës i kujton momente të mira. Unë dalësha në bjeshkë me ka 4 mujë, 3 mujë, pa ndërpre. Keshë konë mërzia, konë bëllë gjithë mund i lagun, i paterun, në rëtërishta, hek bagla, mjel, në shëj, shi, mjegull, jetën më të zërshme, se ka kush në dunjen se që bori. Në kohën kur isha ri, jetë hem kaloj me bakti. Me duhet djelet me kulot, kur su knoqa me shok, ku kësha me mor shok. Dita më shkoj këtu fëshlu, se s'kish kush me fol me mu. Jeta ime, jetë gërbeti, gjithmon bukër një gjik me veti. Si për bajram, si për poshk, atër hongësha veç buk në gjohë. Ku delja në bjeshk dhe për fladinat e molit i bisha kavallit e me shumë vendim për cilëshin qikat e stonit. Në puniri. As një vojës rrinke për mena, kur në knëshim ju knashke zemra. Kur ato e nisin kongër në fyt, disë hatë në bëjkja e ditë. Me kongë tyre, besa në ngutëshin me fjallë, thonin kur se morën burën që banë, se tonë verën e bënë stanë. Në bjeshkë, e shkurt në dokej dita, unë gjithëshën majën e ato pisha, rrinën ndërhijet, duku u fladit, atër punëra në nëzitëske të knashtim në shpirë. U knashtim me dëshirë shryshëm në mollë, dhe nga dalë vë kësëjshëm në stanë. Gjithmonë më ka desh ta ke bora, ke shia, ke qëshke, më ka desh minëshu dhe më nëjtë jashtë me to. Ka 3-4 mujë nëjtë në bjeshtë, 2-3 në tjetër vendë, kur në shpesh 6 mujë, si këmë bonë. Nëjshim, kur i mjërshim në herë një stanë, besa kënojshim me kavallë, lujshim, bëshim edhe në dosë ma të thota, pa nuk se heqbesh, njoni bëri tëpsin se tjeri fjodhët e këtë e duje, me kalu një dakit. Në pranverë, kur delja të stani, dyshyrë në temë ka plënë të mollë. Ullëshëm në thepa mollë, duke shikur, me delje bjeshka ishë zbardhusër. Tonë ishë ndarët. Lëngë undishën ku mund të ogishit, që atërë një pikë zimë jepshën shpirtit. Delet kulosën barë tri, pirin ujtë shtëft të krojet për mi. Shpat në shpat ndihej kumona, ushtojnë projët
ku shkenjet bora. Sa shumë lule jonë duke lullur, me bartë një mbjesh ka është mbullur. Lullur dreza e bërenica, e në majtë brejave këndaj këshyshja. Jash dalshin bashitat e stanit, furkat në dorë, ullshin në stëll, e tjershin penin ashtë të hullë, tjerën penin pregajdon, për tirë që gjamedon, bonin mes të qarap, mos mu metë një do. Benin bisedë si gjdo hera, më i shohë që ne shkoj vera. Në herë kohë bjeshken milion, sa të nërë me gjasë këtë zonë. Tash, binë halë me tunë mozën, njën e tjetës me amoronën. Dilin qika në derë të stonit, këndëshën si zonë amonit. Tunda tunda, voja voja, sëtë një javë zhjelgjet karvoja. Sëtë një javë, jemi në vri me bashkica me fmi. Ua njës bjeshka me vetmue, njësin shirat me ushpeshtue, nisin projet me ushtue, e nisin brejat me fëshklue. Vajzat edhe këtë kongat herë këdëshin. Po e ljumë dada mës një lëzi, se kur t'jumë bje molli për ty, e një logishin e vinë e vrin, i bojmë zhderga të thrasim katunin, e në pikë nos të asetë gjunin. O, gjithë, më përkëllosin! O, po, mija, mujtje. Ja ta kam bukën. Hajt pas, gjithë, pas. Hajt, ju mi gjithë për ty, jajnë, që të pas. Të gjitha poezitë e Bacësmus mburojnë nga zemra dhe shpirti ti i përvuajtur. Kujtimi për atë dëtarin Fazli Grajçevci është më i veçantë në jetën e ti. Me Fazli Grajçevci një konë në shtarë. A i shkonë mësus, edhe shkonë jëmësus, për shkonë shqiptarë, shqiptarë patriotë si besaj si s'mundet me konë kërkush dhe qashtu së kërraj. Asë kish pas dalim feje, asë kish pas për shkon njeri i Zotit për kome, për shqiptari, a i shkon i vetmi. Fazli Grishevcit. O vloj dashur Fazli, dhimjen për ty kush nuk ma di. Si lulje ishe duku rritur e si yll duke zdrit. Ushtar bashk patëm shkue, shpesher bashke më bisedua. Të gjitha dëshirat më tje të regua, kur ishem në vetëmi, më lezëshe dhe poezi. Më thëshe ku të shkojmë të shpia, do të në rritët dashurnia. E kërë më shtrinë, e ma kur su pomë, oj vraftë zoti që shnadonë. Kur dhe gjova për ty, u shqetsova shumë, edhe shtatë motra për ty, o vlo bon shkëm. Edhe Bacimus ka shkruar një poezi me titull Pse? Por me një qasje mjaft originale, duke mos dashur të krahasohet me të madhin spase. Unë nuk kam mujtë me shku su kaj shkrimtari i Shqipnis, pse, po një pse edhe unë e kom shkru. Hajde që shështë ajo pse hja jote. Pse s'është jeta për çdo kënd njësoj? Kur na ka fal Zoti. Pse dikush gjithmonë këndon e tjetri për herë lëton? Pse disa rriten me prind? Pse disa në vëzhdim mbesin jetim? Kush është ai që bën dallim? Të pedim. Pse disa i habit pasuria? Pse disa tjerë vujnë nga vashnia? Pse
disa se qajnë kokën për trojët e veta. Dhe në të huj e omëli do këtë jeta. Pse, disa ku do punojnë e jetojnë, kur vendidin se harrojnë. Aj që është patriot, dhe në huj e lagë me lëtë. Pra dhe gjithmonë me ndonë, kur atë vetën se harrojnë. Nuk e di si flasin për mua, në jetë askon nuk e kom tretua. Çdo kuj jam baj fjallin e besën, e pak shok gjeta si vetën. Gjaku në kom bo pozitiv, gjithë kuj i bjerë në shkon, po pak kush në ndërën. Kom dhonë gjafë sërë gjafë që ta shpi lakë për të shadinë, po të e shkoja. Disa njerëz janë dhe aji shikojnë në synë, janë zemër bujarë e disa zdojnë në të pa gjallë. Disa janë fatëzi, rrinë vetëm duke shtinë, disa merën me teknikë, disa vetëm me politikë. Dikush përlyhet në zhdevëm, disa merën veç me rranë. Disa kanë linë vetëm me pijë, disa jonë bigjës zi, disa merën me kurni. Disa dojnë gjumin, disa gjumin, disa mikun, disa dojnë onimikun. Kjo dunia të li falë një gjenë shka, po. Zonëci që shkojnë në shkollë, i lënë faqet ato dorë, e pas tënë trupin përgjithsi, me ja posë gjokush lakmin, atë mësusi e venë për para, se është i pasër me durët bardha. Nëzonë si mirë gjithë bodë mësën, se pasërtia i ndihmonë. Ajë së është ngusht kur për mjekë, se është i pasër shnoshët vetë. Ati kur si dhamë krytë, asë fyti, ato kur se rogë gripi. Kush është në dyjtë e gubanë, ajë me gripin është jaratë. Dhe zesha në libre më përqejke, edhe e ditësha se e kuptova se shkon shkolla. Atëre ku morë shkru, tuja si për thmit mi e ku më shkru, se shkon është libri. Libri është yllë, është dritë për nëzëndësit, studentët, është babë, është nënë, çdo ku i jep mëmë. Në femëri e rini kush nuk e mësën, gjithë jetën kesh e kalën. Në nëmë pa lezu libre, pa lezu të shkas, s'ki kur gjonë. Lufta e fundit në Kosovë dhe qëndresa burërore e dëshmorit Mark Malota, bashkëvendasin e ti e bën shumë krenar dhe kështu shkruan Bacimus për këtë trim. Ja këmë kushtu një poezi, pse është për një krenari, është. Kishë më dhënë edhe ma shumë, po për ne të katu një vogli ke bëllë. Në këto lugje, këto kodra, lindi u rritë Mark Malota. 13 ditë u bonë po aty, zemra e shpirti në ka shkri, ti ke ra për liri, për këtë tokë, u flijove, se robrin nuk e durove. U betove në flamur, nuk punoj me program të huj, ja dhe besën tërë shëshris, se do të punoj kundër shtrikë sërbis. Shpesh të munë të munun, me ndën kur së të lakun. Ju gjithmonë e kini thonë të vërtjetën, monë fund aty edhe atjetën. O vlo amak, sprite pavarësinë, sprite të rrisë shfëminë, sprite të jetosh me bashkëshortën, os edhe të busqeshësh me nënljokën. Ti në luft ishe i parë, që të nëkë më dole për bolë, nga beteja si ke kur për liri rasë si burë. Për jetë nuk kemi me të harruë, të shkolla lapidarin të kemi ndërtuë.
Femit për ty kanë me kënduë. Vazhja jote e prinë valës, thot edhe në borri bëhët qefi babës. Do të valëzoj natë e ditë, sot Kosova Republikë. Gjaku ytë edhe gjithë dëshmurve u bëhën dritë. Zëri i ëmbël i nipit të tij Liridonit në telat e qiftelisë, agjësmus, ja madhështon shpirtin e tij prej poeti. E kështu, përfundon edhe një ditë pune e ekipit ton realizues me plot mbresa të mira për këtë burrë malësor, i cili tërë jetën ja kushtoi tufës e deleve dhe thuri vargje si një bari poet. Tahir Mehmeti e quajnë. Ky burrë plisbardh është nga fshati Zhdredh, komuna e Gjakovës. Tër jetën e tij, gati 80 vite, i ka kaluar i rrethuar me dele.
në pamjet të parë e shohim bari Delesh, kurse në brendin e shpirtit e ti ka një të veçantë. Ai gjatë tër kohës sa ruan Delet thur vargje, të cilat ditë më parë i ka vu në letër, duke i botuar në librin e ti, të cilin e ka tituluar Bareu Poet. Nuk ndahet nga tufa e deleve. I ruan dhe kujdeset për to me mjaft për kushtim. U rrit në një familje të madhe tradicionale, me edukat e virtytet të pasura shqiptarie. Biografia e tij është e dhimbshme, që në femiri, në mosh fare të re, mbeti jetim. Unë jam prej shtëpisë Mark Balc, Zdrelc, i lindur jam me 15 tetit, 36. Për fat të keq, moshën 7 vjet, 8 vjet më ka ndjek nona e baba. Jena mjet jetima, tre vllazën. Ishte fëmijë tepër i zgjuar, inteligjent, e donte shumë librin dhe shkollën, por nuk arriti ta kryej kurrë. Nga se fati i jetës deshi që ai tër jetën të mbetej bari Delesh, kurse shkolla për të mbeti veç një ëndër që kur nuk u realizua. Ne në shkollë, i me, në katon s'kem pas, kem shku në bec. Shati Zhrella konë 7 muaj, men 8 shpi, 10 shpi, se në konë krejt. E shkoj shumë në bec, po kem kalu, qësh kem kalu, desh, dath, me apo nga mesejima, qera plesht, qashtu mo, sukur në të ku. Mësoj isha, sa mësë më mrej mësusi, se për si më thokë e dikush mësë, kush, kur. Hajde, thosh në të gjonja se kalimi njës në qëtë më hongër. Mu më patë në caktu një drejtim, që batë në dhenmet edhe meta. Prej vëzhlisë që i kreva 4 vjetë shkollën, dhe këtëri në një që u bon 30 vjetë, goti 40 vjetë më dhanë. Titulli i libri tuj, Bareu Poet, për mua shumë i pranushëm, sepse krejtë qka bisedohet me ty, lidhet rreth ruajtjes e deleve dhe krejtë jetës suaj si bari i Delesh. Dhe si të lindi dëshira dhe si të lindi ideja që të kryosh vargjet, kryosh poezi dhe titulli i librit quhet Bari Poet. Unë e kom lexu ka pak, po kur s'kom nis si ka pas libër Bari Poet, as si ka shku një bari, ka shku poezi. Nështë ka pas, më unë s'm kara me digju, për ata ja kom gjitë Bari Poet. E bërë në vetën, nështë asion poezi që është mira, po i kom shkru, që më ka thonë zemra, shpirti jam, i kom shkru. Në mrizin e deleve, në nënhijen e lisit të Monalive, në një bregore fshati, që ndrua me këtë burr malësor, dhe për kënaqësinë e shikuesve të televizionit të Kosovës, shkëputëm disa nga poezitë që ky burr me vetëm 4 vite shkollë i ka shkruar.
kur lexoja librat poetëve, më pëlqeshin disa, thosha vetë në veti, me mend, thosha ma para kisha dashtë me konë poet, se me jetu 100 vjetë. Edhe shkush, edhe kom pas dëshirë gjithmonë me shku. Bile në Pranverë, ose kur delësha në Bjeshka atje, isha në vetëmi, qapë marke qashtu në më kajtë, në më shku dishka. Që të pesh, ja lezoj që të vjerë se këmë shku gote, si mas pari. Po shonër u bona poet. Më kishtë e botu një poezi e mora ndore e lezova vetë. Zemra prej gazit më shkërnë. Djeftat gjithë kujtë i tregoj, pro hondra nuk zgjati shumë, që ditë që më gjumë i kalej, vetëm një minutë bon alumë. Jeta shpesh me soli helmim, që në vëzhdim jeta jetim, zdita të gëzohëm në ditët e mija, e as kushtë të më përkrahi sa vërfnia. Nuk është mirë, të lush vdekje në ditë të rinis, e të vdes po e kënu kongë të dashuris. Dhëmë të mi gjithë ditë kërsasin, për fjallë të mija kërkon nuk e vrasin. Disa njëzë më thonë, ti zdinë asë gjonë, se je bari hala shkollë me gjonë. Më kanë thonë. Ju thëmë, e vërtet jam bari, po mjera shkolla që e pas këkërë. Se kërkon zhut me në nëqmu një që shka ko. E ku rri unë e ku shkoj, as kush se din pëse shka manoj. Gjde dit ljodhe me punej, gjde dit kapak fitoj, gjde dit qaj e letoj, pëse jetën e shkurtoj. Pak jëmë kënon se këzur në këtë jetë. Gjithë mërë një më koni përmalumë, i mërzitën për prendë. Vërën, më ka hek me zhje, se gjithë më një më konë i piklumë. Po keme qenë shpit madha gja musë, qka ke thamë këtë? E këmë shkru krejt që shokonë. I herë, sa jem konë bashkësi, kemë pasë, bere qëtë razije, gjithaj kemë pasë, po dikur i ardhë poha dhe për të tregojtë. 70 vjetë në një shpi kemë pasur bereqet e harmoni, shumë kush në ka pasur lakmi, dikur nisi me dalë lezeti, disa lisën me këshyrë për veti. U bonë demela bukur shumë, thoshën pëse po majmë bakti shumë, dele ljopë kalablak, nuk pelon vetën rahat, gjithë verën domë me kopë të punu për dhanë ljopë. Qashtu falëshin? Thoshën tani prej baktive nuk ka mo fitim e do me dalë në mërgim, se atje ka pare është lizeti, po me këshyrë dishka dhe për veti. Atër pun pak e fjallë shumë, harmonia mori fund dhe kështu më vendasë mu da. Ma mirë mu da se mu shafë. Edhe doja mori fund, tash ja ka njistë, të gjithë me punurën, të smurën e shëroj për e nia edhe demelit ju hek demelia. E unë e gjithë morën me një parë men, kur njetë së mund shëmen, prej markë barë se kënej, kush ka vdekë, kush është gjallë, unë e nërta ma budalë. Gjithë kam thënë aty shkova, djesën te me kur se gëzova, me dele mbetën, vrinjën, bjeshkë, kur pare s'pata në gjithë. Kur në jetë kom nuk e kom i dhënue, mu pak kushi me kakëzua. Edhe pse një jetë e vështirë, jeta me dele në përbjeshkët e begatat e Kosovës i kujton momente të mira. Oh.
Unë e delësha në bjeshkë me ka 4 mujë, 3 mujë, pa ndërpre. Keshë konë mërzia, konë bëllë gjithë mund i lagun, i paterun, në rëtërishta, hek bagla, mjel, në shoj, shi, mjegull, jetën më të zërshme, se ka kush në dunjen se që bori. Në kohën kur isha ri, jetë hem kaloj me bakti. Me duhet djelet me kulot, kur su knoqa me shok, ku kësha me mor shok. Dita më shkoj këtu fëshlu, se s'kish kush me fol me mu. Jeta ime, jetë gërbeti, gjithmon bukër një gjik me veti. Si për bajram, si për poshk, atër hongësha veç buk në gjo. Ku delja në bjeshk dhe për fladinat e molit i bisha kavallit e me shumë vendim për cilëshin qikat e stonit. Në poniri. As një vojës rrinke për mena, kur në knëshim ju knashke zemra. Kur ato e nisin kongën në fyt, disë hatë në bëjkja e ditë. Me kongë tyre besa në ngutëshin me fjallë, thonin kur se morën burën që banë, se tonë verën e bënë stanë. Në bjeshkë e shkurt në dokej dita, unë gjithëshën majën e ato pisha, rrinën ndërhijet duku u fladit, atër punëra në nëzitëske të knashtim në shpirë. U knashtim me dëshirë u shryshëm në mëllë, dhe nga dalë u kësajshëm në stanë. Gjithmonë më ka desh ta ke bora, ke shia, ke qëshke, më ka desh minëshu dhe më nëjtë jashtë me to. Ka 3-4 mujë nëjtë në bjeshtë, 2-3 në tjetër vendë, kur në shpesh 6 mujë, si këmë bonë. Nëjshim, kur i mjërshim matë, herë një stanë, besa kënojshim me kavallë, lushim, bëshim edhe në dosë matë thota, pa nuk se heqbesh, njoni bëri trepsin se tjeri... Titull, pse? Por me në qasje mjaft originale, duke mos dashur të krahësohet me të madhin spase. Une nuk kom mujtë me shku su kërë shkrimtari i Shqipnis, pse po një pse edhe une e kom shkru. Hajde që shërta ajo pse hja jote. Pse sënësht jetë e për gjdo kënë njësaj, kur da ka falë Zoti. Pse dikush gjithmonë këndon e tjetri për herë leton. Pse diso rrinë, rriten me pëndë, pse diso në vëzhlim, besin jetim. Kush është ai që e bon dalim? Të pedim. Pse diso i habit pasuria, pse diso tjerë vujnë nga vërshnia. Pse diso se qojnë kukën për trojët e veta. Në dhe në të huj e omëli do këtë jeta. Pse, disa ku do përnojnë e jetojnë, kur vendlidin se harrojnë. Aj që është patriot, dhe në huj e lagë me lëtë. Pra dhe gjithmonë me ndonë, kur rat vetën se harrojnë. Nuk e di si flasin për muë, në jetë askon nuk e kom tretuë. Zdë ku jam bëjë fjallin e besën, e pak shok gjeta si vetën. Gjaku në kom bëjë pozitiv, gjithë ku i bjerë në shkon, po pak kush në ndërën. Kom dhonë gjafë sërë gjakë që ta shpi i lakë për të shadinë, po
Kje e shkoja. Disa njerëz janë dhe aji shikoj në sy, janë zemër bujarë e disa zdojnë me të pa gjallë. Disa janë fatëzi, rrinë vetëm duke shti, disa merën me teknikë, disa vetëm me politikë. Dikush përlyhet në zhdevem, disa merën veç me rranë. Disa kanë linë vetëm me pi, disa janë bigjës zi, disa merën me kurni. Disa dojnë gjumin, disa gjumin, disa mikun, disa dojnë onimikun. Kjo dunia të li falë një gjenë shkapo. Zonëci që shkon në shkollë, i lënë foqet ato dorë, e pastën trupin përgjithsi me ja posë gjokush lakmi. Ato mësusi e venë për para, se është i pastër me durët bardha. Zonëci mirë gjithë bodë mësën, se pastërtia i ndihmonë. Ajë së është ngusht kur për mjekë, se është i pastër shnoshët vetë. Ati kur si dhamë krytë, asë fyti, ato kur se rogë gripi. Kush është në dytë e guban, aj me gripin është jarat. Kur dhe zesha në libre më përqejke, edhe e ditësha se, e kuptova se shka në shkolla. Atëre ku morë shkru, tuja si për thmit mi e ku më shkru, se shka në shkë libri. Libri është yllë, është dritë për nëzëndësit, studentët, është babë, është nënë, çdo ku i jep mend. Në femëri e rini kush nuk e mësën, gjithë jetën kesh e kalën. Në hëmë pa lezu libre, pa lezu të shkas, s'ki kur gjonë. Lufta e fundit në Kosovë dhe qëndresa burërore e dëshmorit Mark Malota, bashkëvendasin e ti e bën shumë krenarë, dhe kështu shkruan Bacimus për këtë trim. Ja këmë kushtu një poezi, pse është për një krenari, është. Kishë më dhënë edhe ma shumë, po për një katu një vogli ke bëllë. Në këtë lugje, këtë kodra, lindi u rritë Mark Malota. 13 ditë u bonë po aty, zemra e shpirti në ka shkrinë, ti ke ra për liri, për këtë tokë, u flijove, se robrin nuk e durove. U betove në flamur, nuk punoj me program të huj, ja dhe besën tërë shëshris, se do të punoj kundër shtrikë Serbis. Shpesh të munë, të munun, me ndën kur së të lakun, ju gjithmonë e kini thonë të vërtetën, monë fund aty edhe atë tjetën. O vlo amak, sprite dhe të këtë e duje me kalu një dakit. Në pranverë, kur delja të stani, gjyshyrë në temë ka plënë të mollë. Ullëshëm në the pa mollë është duke shikur, me delje bjeshka ishë zbardhusër, tonë ishë ndarë të. Lekë undishën ku mund të ogishit, që atër një pikë zim jepshën shpirtit. Delet ku losën barë tri, pirin ujtë shtëft të krojet për mi. Shpat në shpat ndihej ku mona, u shtojnë projët, ku shkenjhet bora. Sa shumë lule jonë duke lullurë, me bartë një më bjesh ka është mullurë. Lullurë dreza, bërë njica, e në majtë brejave këndaj këshyshja.
jasht dalëshin basitat e stanit, furkat në dorë, ullëshin në stëllë, e tjerëshin penin ashtë të hullë, tjerën penin pregajdonë, për tirë që gjamë dënë, bonin mes të qarapë, mos mu metë një do. Benin bisedë si gjdo hera, më i shoqe në shkoj vera. Në herë kohë bjeshken milion, sa të nërë me gjastë këtë zonë. Tash, binë halë me tunë mozën, një në tjetërës me amoronën. Dilin qika në derë të stonit, këndëshën si zonë amonit. Tunda tunda, vaja vaja, sëtë një javë zhjelgjet karvoja. Sëtë një javë, jemi në vri me bashkica e me fmi. Ua njës bjeshka me vetmue, njësin shirat me u shpeshtue, njësin projet me u shtue, e njësin brejat me fëshklue. Vajzat edhe këtë kongat herek dëshin. Ua ljumë dada mës një lëzi, se kur t'im bje molli për ty, e një logishin e vin e vrin, i bojmë gjderga të thrasim katunin, e në pikë nos të ashtë gjunin. O, gjesh, më përtulosim! O, për një, mujtje. Ja, ta kam rrubuken. Hajtë, pas, gjesh, pas. Hajtë, ju mi gjyshi për ty, jarë, që pas. Të gjitha poezitë e Bacës Mus mburojnë nga zemra dhe shpirti ti i përvuajtur. Kujtimi për atë dëtarin Fazli Grajçevci është më i veçantë në jetën e ti. Me Fazli Grajçevci një konë në shtarë. A i shkon mësus, edhe shkon jëmësus, për shkon shqiptar patriot si Pesaj si s'mundet me konë kërkush dhe qashtë në sukuraj. As kish pas dalim feje, as kish pas për shkon njeri i Zotit për kome, për shqiptari, a i shkon i vetmi. Fazli Grishevcit. O vloj dashur Fazli, dhimjen për ty kush nuk ma di. Si lulje ishe duku rritur e si yll duke zdrit. Ushtar bashk patëm shkue, Shpesher bashke më bisedua, të gjitha dëshirat më tjetë regua, kur ishëm në vetëmi, më lezëshe dhe poezi. Më thëshe kur shkojmë të shpia, do të në rritët dashurnia. E kërë më shtrinë, e ma kur su pomë, oj vraftë zoti që shna donë. Kur dy gjova për ty, u shqetsova shumë, edhe shtatë motra për ty, O vlo, bon shkëm. Edhe Baci Mus ka shkruar një poezime. Më kanë thonë. Ju thëmë, e vërtet jëmë bari, po më jera shkolla që e pas këkërë. Se kërkonë zutë me në në qmu një që shkako. E ku rri unë e ku shkoj, as kush të din pëse shkamanoj. Çdo ditë lodhe me punoj, çdo ditë kapak fitoj, çdo ditë qaj e lëtoj, pse jetën e shkurtoj. Pak jëm knosh e gëzur në këtë jetë, gjithë morë një më koni përmallu me i mërzitën për prendë, vërën, më ka hekë mërzitë, se gjithë morë një më koni i piklu. Kur keme qenë shpitë madha, Gja Mus, qka ke thamë me këtë? E këmë shkru krejt që shokon. I herë, sa jem konë bashkësi, kemë posë, bere qëtë e razije, gjitha i kemë posë, për dikur i herë të hoha dhe për të regoj. 70 vjetë në një shpi, kemë posë bere qëtë e harmoni, shumë kush në ka posë lakmi, dikur nisi me dalë lezeti, disa lisën me këshyrë për veti. U bon dhe mele bukur shumë,
Thoshën pse po majmë bakti shumë. Dele ljop kalablak, nuk pelom vetën rahat. Gjithë verën do me kop të punu për dhanë e ljop. Qashtu folëshin. Thoshën tani prej baktive nuk ka mo fitim e do me dalë në mërgim. Se atje ka pare është lizeti, po me këshyrë dishka dhe për veti. Atër pun pak e fjallë shumë, harmonia mori fundë, dhe kështu më vendë da se mu da. Ma mirë mu da se mu shafë. Edhe daja mori fundë, tash ja ka njës të gjithë me punurën. Cmurin e shëroj perenia, edhe demelit ju hek demelia. E unë e gjithë morë me një parë men, kur njetë së mu shëmen. Prej markë barë se kënej, kush ka vdekë, kush është gjallë, unë e ndërta ma budalë. Gjithë kam thënë aty shkova, djesën te me kur se gëzova, me djele mbetën, vrinjën, bjeshë, kur pare s'pata në gjithë. Kur në jetë kom, nuk e kom i dhënue, mu pak kushi me ka gëzova. Edhe pse një jetë e vështirë, jeta me dele në përbjeshkët e begatat e Kosovës i kujton momentet të mira. Unë e delësha në bjeshkë me ka 4 mujë, 3 mujë, pa ndërpreja. Keshë konë mërzija konë bëllë, gjithë mund i lagun, i paterun, në rëtërishta, hek bagja, mjeli, në shoj, shi, mjegull, jetën më të zërshme, se ka kush në njënë se që bori. Në kohën kur isha e ri, jeta më kaloj me bakti. Me duhet djelet me kulot, kur su knoqa me shok, ku kësha me mor shok. Dita më shkoj këtë fëshlu, se s'kish kush me fol me mu. Jeta ime, jetë gërbeti, gjithmon bukër një gjik me veti. Si për bajram, si për poshkë, atër hëmë shëveç bukë në djallë. Kur delja në bjeshkë, dhe për fladinat e molit, i bisha kavallit, e me shumë vendim për cilëshin qikat e stanit. Në poniri. As një vojë së rrinke për mena, kur në kënëshim, ju kënëshke zemra. Kur ato e nisin kongër në fytë, disë hatë në bëjkja e ditë. Me kongë tyre besa në ngutëshin me fjallë, thonin kur se morën burën që banë, se tonë verën e bonë stanë. Në bjeshkë e shkurt në dokej dita, unë gjithë majë në ato pisha, rrinën ndërhijet duku u fladit, atër punën në nëzirëske të knashtim në shpirë. U knashtim me dëshirë shryshëm në mëllë, dhe nga dalë vë kësajshëm në stanë. Gjithë mund më kodesh ta ke bora, ke shia, ke qëshke, mund kodesh më nëshu dhe më nëjtë jashtë me to. Ka 3-4 mujë nëjtë shanë bjeshtë, 2-3 djetër vendë,
kornë, shpesh 6 muaj, si kom bon. Na ishim, kur i mjerëshim na, herë një stanë, herë një stanë. Besa, kënojshim me kavallë, lushim, bëshim edhe na dosë, ma të thota. Pa nuk se heqbesh, njoni beri të pësinë se tjeri, fjodhët e këtë e duje, me kalu një dakë. Në pranverë, kur delja të stani, gjyshysh në temë ka plënë të mollë. Ullëshem në the pa mollë, shduke shikur, me delje bjeshka ish zbardhuse. Ton ish në dore të. Lëngë undishën ku mund të ogishit, që atër një pikë zim jepshën shpirtit. Delet ku losën barë tri, pirin ujtë shtëft të krojet për mi. Shpat në dihej ku mona, u shtojnë projët, ku shkenjët bora. Sa shumë lule jonë duke lullurë, me bartë një mbjesh ka është mullurë. Lullurë dreza, bërënica, e në majtë brejave, këndaj këshyshja. Jashtë dalëshin bashita të stanit, furkat në dorë, ullëshin në stëllë, e tjerëshin penin ashtë të hullë, tjerën penin pregajdonë, për tirë që gjamë dënë, bonin mes të qarapë, mos mu metë një do. Benin bisetë si gjdo hera, mëj shoqe në shkoj vera, në erë kohë bjeshken milion, sa të nërë me gjasë ke zonë. Tash, binë halë me tunë mozën, njën e tjetërës me amoronën. Dillin qika në derë të stonit, këndëshën si zonë amonit. Tunda, tunda, voja, voja, sët një javë zhjelë gjithë karvoja. Sët një javë, jemi në vri me bashkica me fmi. Ua njës bjeshka me vetmue, njësin shirat me u shpeshtue, nisin projet me ushtue, e nisin brejat me fëshklue. Vajzat edhe këtë kongat herak dëshin. Po e ljumë dada mës një lëzi, se kur t'i mbje molli për ty, e një logishin e vin e vrin. I bojmë gjerga të thrasim katunin, e në pikë nos të aset gjunin. O, djesh, më për të lasin! O, për mija, mujtje. Ja ta kam bru buken. Hajt, pas, gjithë, pas. Hajt, du mi gjithë për ti, janë, që pas. Të gjitha poezitë e Bacës Mus mburojnë nga zemra dhe shpirti ti i përvuajtur. Kujtimi për atë dëtarin Fazli Grajçevci është më i veçantë në jetën e ti. Me Fazli Grajçevci një kon në shtarë. A i shkon mësus, edhe shkon jëmësus, për shkon shqiptar, shqiptar patriot si besaj si s'mundet me konë kërkush veç qashtë u sukuraj. As kish pas dalim feje, as kish pas, po e shkon njeri i Zotit për komën, për shqiptari, a i shkon i vetmi. Fazli Grishevcit. O vloj dashur Fazli, dhimjen për ty kush nuk ma di. Si lulje ishe duku rritur, e si yll duke zdrit.
kushtar bashkë patëm shkue, shpesher bashkë kemë bisedue. Të gjitha dëshirat mi kje tregue, kur ishem në vetëmi, mi lidzëshe dhe poezi. Me thëshe kur shkojmë të shpia, do të në rritët dashunia. E kërë mushtrin, e ma kur su pëm, oj vraftë zoti që shna danë. Kur di gjova për ty, u shqetsova shumë, edhe 7 motra për ty, o vla u bon shkëm. Edhe Bacimus ka shkruar një poezi me titull, Pse? Por me një qasje mjaft originale, duke mos dashur të krahasohet me të madhin Spase. Unë nuk kam mujtë me shku su ka e shkrimtari i Shqipnisë, pse, po një pse edhe unë e kom shkru. Hajde që shështë ajo pseja jote. Pse sështë jeta për gjdo kënë njësaj, kur da ka falë Zoti. Pse dikush gjithmonë këndon e tjetëri për herë lëtën. Pse disa rriten me prind, pse disa në vëzhdim besin jetim. Kush është ai që bën dallim? Të pedim. Pse disa i habit pasuria, pse disa tjerë vujt nga vërshnia. Pse disa se qojnë kukën për trojët e veta. Dhe në të huj e omëli do këtë jeta. Pse disa ku do punojnë e jetojnë, kur vendlidin se harrojnë. Aj që është patriot, dhe në huj e lagë me lëtë. Pra dhe gjithmonë me ndonë, kur ratë vetën se harrojnë. Nuk e di si flasin për muë, në jetë askon nuk e kom tretuë. Çdo kuj jam baj fjallin e besën, e pak shok gjeta si vetën. Gjaku në kom bo pozitiv, gjithë kuj i bjerë në shkon. Tahir Mehmeti e quajnë. Ky burr plisbardh është nga fshati Zhdredh, komuna e Gjakovës. Tër jetën e tij, gati 80 vite, i ka kaluar i rrethuar me dele.
në pamjet të parë e shohim bari Delesh, kurse në brendin e shpirtit e ti ka një të veçantë. Ai gjatë tër kohës sa ruan Delet thur vargje, të cilat ditë më parë i ka vënë në letër, duke i botuar në librin e ti, të cilin e ka titulluar Bareu Poet. Nuk ndahet nga tufa e deleve. I ruan edhe kujdeset për to me mjaft për kushtim. Urrit në një familje të madhe tradicionale, me edukat e virtytet e pasura shqiptarie. Biografia e tij është e dhimbshme, që në femiri, në mosh fare të re, mbeti jetim. Unë jam prej shtëpisë Mark Balc, Zdrelc, i lindën jam me 15 tetit, 36. Për fat të keq, moshën 7 vjet, 8 vjet më ka ndjek nona e baba. Jena me të jetima, tre vllazën. Ishte fëmijë tepër i zgjuar, inteligjent, e donte shumë librin dhe shkollën, por nuk arriti ta kryej kurrë. Nga se fati jetës, deshi që ai tër jetën të mbetej bari Delesh, kurse shkolla për të mbeti veç një ëndër që kur nuk u realizua. Ne në shkollë, i me, në ka tonë s'kem pas, s'kem shku në vec, se fati zhrella konë 7 muaj, men 8 shpi, 10 shpi, se në konë krejtë. E shkoj shumë në vec, po kem kalu, qësh kem kalu, desh, doth, me apo nga mesejima, qera pleshtë, qashtu mos, sukur në të ku. Mësësha, sa mësë më mrej mësusi, se për si më thokë dikush mësë, kush kur. Hajde, thoshën të gjonja se kalimi njës në qëtë më hongër. Mu më patë në caktu një drejtim, që batë në dhenmet edhe meta. Prej vëzhdisë që i kreva 4 vjetë shkollën, dekteri në një, si u bon 30 vjetë, goti 40 vjetë më dhanë. Titulli i libri tuj, Bareu Poet, për mua shumë i pranushëm, sepse krejtë qka bisedohet me ty, lidhet rreth ruajtjes e deleve dhe krejtë jetës suaj si bari Delesh. Dhe si të lindi dëshira dhe si të lindi ideja që të kryosh vargjet, kryosh poezi dhe titulli i librit quhet Bari Poet. Unë e kom lexuar ka pak, po kur s'kom njësë si ka pas libër Bari Poet, a si ka shku një bari, ka shku poezi. Nështë ta ka pas, më unë s'm kara me digju, për ataja kom gjitë Bari Poet. E bona vetën, nështë asion poezi qashtë mira, po i kom shkru, qam ka thonë zemra, shpirti jam, i kom shkru. Në mrizin e deleve, në nënhijen e lisit të Monalive, në një bregore fshati, që ndrua me këtë burë malësor, dhe për knacin e shikuesve të televizionit të Kosovës, shkëputëm disa nga poezit që kë burë me vetëm 4 vite shkollë i ka shkruar. Kur
kur lexoja librat poetëve, u pëlqeshin disa, thosha vetëm veti, me mend, thosha më para kisha dash më kon poet se me jetu 100 vjet. Edhe shkrujsh, edhe kom pas dëshirë gjithmonë me shkrujsh. Bile në pandverë, ose kur delësha në bjeshka tje, isha në vetëmi, qa marke qashtu në më kajtë, në më shkrujsh dishka. Që të pesh, ja lezoj që të vjerë se këm shkrujsh, gote, si mas pari. Po shonër u bona poet. Mu kishte botu një poezi e mora ndore lezova vetë. Zemra prej gazit më shkërnë. Djeftat gjithë kujtë ju të regoj, pro ondra nuk zgjati shumë, që ditë shumë gjumë i kalej, vetëm një minutë bon alumë. Jeta shpesh me soli helmim, që në vëzhdim jeta jetim, zdita të gëzohëm në ditet e mija, e asë kushtë të më përkrahi sa vërfnia. Nuk është mirë, të lush vdekje në ditë e të rinis, e të vdes po e kënu kong të dashuris. Dhëmë të mi gjithë ditë kërsasin, për fjallë të mija kërkon nuk e vrasin. Disa njëzë më thonë, ti zdi në zhjon, se je bari halja shkon me zhjonë.